Më 9 dhjetor të vitit 2014 ishte ngritur një akt akuz për grabitje kundër Dardan Krivaçës dhe dy të akuzuarve të tjerë. Por gati një dekadë më vonë pas akt akuzës e mbi 12 në tërsi nga kur ishte kryer vepra, rasti nuk ka marrë verdikt nga gjykata. Krivaça, emër që u bë i njohur për rastin e rënd të vrasjes së Marigona Osmani, të rast që u kthye në rigjykim së voni, për veprën ku dyshohet se i kishte grabitur 1500 euro nga një kazino në Ferizaj, u deklarua i pafajshëm. Edhe i dyshuari tjetër, Arbnor Lika, u deklarua i pafajshëm, ndërsa rastin ndaj të akuzuarit të tretë është veçuar shkaku i një aksidenti që kishte psuar. Seanca më pas vazhdoi me dëgjimin e dëshmitarve dhe Sefedin Dermjani ishte i pari që madje e pati të vështirë ta kujtonte ngjarjen. Dini për çfarë i ftuam me dëshmën? Për çfarë çështje? Jo, nuk. Pas sqarimeve që i dha prokurori, Dermjani kujtoi ngjarjen e ndodhur në atë kohë në një kazino në Ferizaj. U futën dy persona. Edhe vanë me këtën gravitjen edhe... E përshu, që shënën e ta të persona? Qka dhinën? Ndë, ka se nështë, dhe më thonë të konë të lokonën në traja të konë më s'ka bëjë, të shka se më kujtojtë sakë se da është për i ullë, dhe ka një atë, unë jam konë ullë në shënë. Tutje dëshmitari tha se nuk e ka njohur as Krivaçën e as të akuzuarin tjetër, Arbnor Lika, dhe se për herë të parë po i takon tek këtë të hënë. Kurrë njëherë nuk i kom taku këtë atje, nuk i njoh kurrë, si kom pas fizikisht asnjëherë. Këtë rast të Krivaçës e kishte pasur më herët gjyqtari Ibrahim Idrizi, i cili është pensionuar dhe seanca e fundit ishte mbajtur në vitin 2022. Pas vrasjes së Marigona Osmanit, në të cilën ishte i dyshuari kryesor në gjykatën themelore të Ferizajt, nuk u zhvillua asnjë seancë tjetër për këtë rast. Në seancën e ardhshme pritet që të shfaqen incizimet e marra nga kamerat e sigurisë në kazino. Krivaça në gushtin e vitit 2022 u dënua me burgim të përjetshëm për vrasjen e Marigona Osmanit, por rastin nga gjykata apelit është kthyer në rigjykim.